Parlamenti I legjitim, I vuri dje vullën e regjimit antidemokratik me emërimin skandaloz të zëdhënëse së Edi Ramës në krye të autoritetit të medias audiovizive. Një militante në drejtimin e autoritetit, që do ketë në dorë kontrollin e kontentit të gjitha lajmeve, do ketë në dorë licencat dhe gjobat e majme, pse jo edhe mbylljen e medjave apo televizioneve, përbën një kërcënim serios për lirin dhe pavarësin e medjas. Në detyrën e drejtuese së Agjensisë Telegrafike Shqiptare, militantja Edi Ramës e shëndëroi këtë institucion publik që mbahet me taksat e shqiptarve në një shtojcë të propagandës së qeverisë dhe Partisë Socialiste. Për këtë arsye, gjatë fushatës zgjedhore, Partia Demokratike ka bërë kallëzim penal në SPAK për shpërdorim të detyrës dhe përdorim të funksionit publik për veprimtari politike e zgjedhore nga ana e saj. Partia Demokratike I kërkon SPAK-ut të mos heshtë edhe për këtë rast, të nxjerrë dosjen nga sirtari ku qëndron prej gati 4 muajsh dhe ta hetoj militanten e Edi Ramës. Ky do tjetë një kontribut real, jo vetëm për zgjedhjet, por edhe për lirin e medias, duke çliruar autoritetin e medias audiovizive nga militantët e paaft dhe kamikaz të kryeministrit. Pas masakrës elektorale të 25 prillit, perdja e falsitetit të Edi Ramës me shqiptarët dhe opozitën dhe me partnerët ndërkombëtar tashmë ka rënë. Për asnjë moment Partia Demokratike nuk ka pasur as iluzionin më të vogël se Edi Rama mund të tërhiqej nga rruga e tij antidemokratike për mbajtjen dhe kontrollin e çdo pushteti e me çdo mjet. Me epilogun e turpshëm dhe arrogant, në injorim të plot të kërkesës së Bashkimit Evropian, OSBE-s, për shtyrjen e procedurës për Parlamentin e ri, Edi Rama dëshmoi se prioriteti I kryesor nuk është as pak integrimi evropian, por është vetëm pushteti I tij personal. Kryeministri I Shqipërisë u provua që është sërish armiku më I madh I fjalës së lirë dhe I medias së pavarur. Siç paralajmëroi dhe organizata më e madhe e gazetarëve reporterët pa kufijnë, gjendja e lirisë së medias në Shqipëri do të vazhdoj të përkejsohet dhe bashkë me të do të dopsohen edhe mundësit për ecjen shpejt për para me integrimin evropian. Injorimi, shpërfilja, turpërimi publik që Edi Rama I bëri dje bashkimit evropian, OSBE-s dhe disa qeverive mike, shkon në drejtim të kundërt me interesin e të gjithë shqiptarve. Qeveria e di mirë se pa përmbushjen e standardeve demokratike, nisja e bisedimeve për antarësim në bashkimin Europian mbetet thjesht një akt formal. Që kjo të mos ndodhë dhe shqiptarët të mos penalizohen për shkak të një regjimi që pushtetin e ka të bazuar tek alianca me krimin dhe vjedhja e votës, Partia Demokratike do të qëndroj në krah të gazetarëve për lirinë e medias dhe në krah të çdo qytetari për të mbrojtur të drejtat e tyre.